Përshëndetje, derivati i funksionit për sërritje për maturën shtetërore. Derivimi na mundëson të njësojmë shpejtësinë e ndryshimit të funksionit. Kjo gjë është mjaft e rëndësishme për gjetjen e shprehjeve matematikore për shvendosjen, shpejtësinë dhe nxitimin gjatë lëvizjes. Për shembull, një shprehje për shvendosjen e një aeroplani në qiell na informon për largesën dhe drejtimin e lëvizjes së tij nga pozicioni fillestar në një çast të caktuar. Derivati i parë i kësaj shprehje i jep shpejtësinë e ndryshimit të shvendosjes që bën aeroplani, që në fakt është shpejtësia me cilën përshkon rrugën ai. Derivati i dytë i shprehjes së shvendosjes na jep një shprehje për shpejtësinë e ndryshimit të shpejtësisë, që është nxitimi me të cilën lëviz ai. Njohurit për realizimin e kompetencave matematikore, për këtë pjesë të matematikës janë koncepti i derivatit të funksionit f(x) si koeficient këndor i tangjentes ndaj grafikut të funksionit y barras me f(x) në një pikë të çfarëdoshme xy. Rezultatet e të nxonit për realizimin e kësaj kompetence matematikore është që nxonësi duhet kupton dhe përdor derivatin e funksionit f(x) si koeficient këndor të tangjentes ndaj grafikut të funksionit y barras me f(x) në një pikë të çfarëdoshme xy. Njohuria tjetër e dytë është derivati si norm ose si shkallë ndryshimi. Pra nxënësi interpreton derivatin si norm ose si shkallë ndryshimi. 3. Grafiku i pjerësisë së funksionit derivat për një vit të dhënë. Nxënësi skicon grafikun e pjerësisë së funksionit derivat për një pikë të dhënë. 4. Derivati i rendit të dytë. Gjen derivatin e rendit të dytë. 5. Derivati i rendit të dytë. Kupton dhe përdor derivatin e dytë si norm ose shkallë ndryshimi të derivatit të parë. 6. Zbatimet e derivatit për të gjetur koeficientin këndor, ekuacionin e tangjentes dhe pingules në një vijë në një pikë të dhënë. Zbaton derivatin për të gjetur koeficientin këndor, ekuacionin e tangjentes dhe të pingules së një vijë në një pikë të dhënë. 7. Njohuria e 7 që duhet sotëroj, ekstremumet e funksionit me anë të derivatit. Nxënësi përcakton ekstremumet e funksionit me anë të derivatit, dhe 8. Monotonia e funksionit me anë të derivatit të funksionit rritës dhe zbritës. Studion monotoninë e funksionit me anë të derivatit të funksionit rritës dhe zbritës. Bëjmë një përmbledhje të shkurtër teorike. Kujtojmë që koeficienti këndor i tangjentes ndaj vijës në një pikë P është pjerësia e vijës në këtë pikë. Mund të parafrohet me koeficientin këndor të kordës PQ, ku Q është një pikë në vijë shumë afër pikës P. Derivati në pikën P e një vije mund të njësohet me anë të përkufizimit si vlerë limitit të koeficientit këndor të kordës PQ kur pika Q shkon në P, i afrohet pambarimisht pikës P. Kujtojmë, derivati i funksionit F në pikën X shënohet me F'X dhe është e barabartë me limitin kur H-ja shkon në 0 të diferencës F(x) plus H-s minus F(x)-it për mbi H. Në qoftë se funksioni është y barras me f(x), atëhere do y për mbi do x do jetë barabart me f'x. Ju kujtoj që do y mbi do x është simbolika e Leibnizit. Derivati jep shpejtësinë e ndryshimit të y-nit në lidhje me x-in. Derivati i funksionit y barras me ax në fuqi n, ku a-ja është konstante, është do y për mbi do x barras me n her a her x në fuqi n minus 1. Në qoftë se f(x)-it është a her gx plus b her x, atëherë funksioni derivat f'x i funksionit të dhënë do jetë konstante a her derivatin e funksionit g plus konstante b her derivatin e funksionit h, ku a dhe b janë numra konstante. F'x, pra derivati, jep shpejtësinë e ndryshimit të funksionit f në lidhje me x-in, si shembujt që përmendëm më sipër. Kur derivati i funksionit është pozitiv, funksioni është monoton rritës, kur derivati i funksionit është negativ, funksioni është monoton zbritës, kur derivati i funksionit është 0, kemi të bëjmë me një funksion konstant. Gjithashtu për derivatet kemi mësuar që nga studimi i shenjës ose skicimi i grafikut të derivatit mund të përcaktohen intervalet ku funksioni është rritës, zbritës ose konstant. Në një pikë ekstremumi, tangjentja është paralele me boshtin OX, kështu që derivati i funksionit në këtë pikë është i barabartë me 0. Kemi thonë që kur funksioni ndryshon nga funksion rritës në zbritës, pika ekstremumit është maksimum. Anasjelltas, kur funksioni ndryshon nga funksion zbritës
Në funksion rritës, pika e ekstremumit është minimum. Derivati i funksionit f është dhe vetë funksion, kështu që ai mund të derivohet. Rezultati që merret quhet derivati i dytë dhe shënohet f sekond e x-it ose d katror y e d x-it në katror. D katror y përmbi d x-it katror jep shpejtësinë e ndryshimit të pjesërisë së grafikut të funksionit f në lidhje me x, në qoftë se d y përmbi d x varet me 0. Atëherë ne do kishim që kur derivati i dytë i funksionit është pozitiv, atëherë pika e ekstremumit është minimum. Kur derivati i dytë është negativ, pika e ekstremumit është maksimum. Të gjitha këto do t'i shikojmë edhe me shembuj, përderisa derivati i funksionit fx në pikën a f(a) si e pjerësinë e vijës në këtë pikë dhe koeficienti këndor të tangjentes ndaj vijës në këtë pikë, atëherë koeficienti këndor i tangjentes do jetë i barabart me derivatin e funksionit në pikën e tangjentës. Dhe ekuacioni i tangjentes do jetë y minus f(a) barras me f' her x minus a. Vijojmë me ushtrime. Ushtrimi i parë, gjeni derivati në pikën x barras me 1 për funksionin y barras me 3x katror. Për të gjetur derivatin e funksionit në një pikë të kërkuar, fillimisht duhet gjejmë derivatin e funksionit në pikën x. Ypsilon primi x-it ose f primi x është e barabart me derivatin e 3x-it në katror. Dyshi kemi thonë del për para nga vetit e derivimit, atëre 2 her 3x barras me 6x. Derivati i funksionit në pikën 1, tek funksioni derivat në vënd të x-it do vendos 1, 6 shumëzim për 1 barras me 6. Kalojmë tek ushtrimi i dytë, të gjendet për qëvler të x-it funksioni fx barras me minus x, 4 plus 1 merë vlerën më të madha. Atëherë, marim derivatin e funksionit. Derivati i këti funksioni do jeti barabart me derivatin e minus x-it në 4 plus derivatin e 1-shit. Nga regullat e derivimit. Derivati minus x-it 4 barras me minus 2x, derivati 1-shit dim që derivati funksionit konstant është 0. Atëherë, derivati i këti funksionit del minus 2x. F'x i do jetë 0, atëherë dhe vetëm atëherë kur minus 2x i është i barabart me 0. X i del 0. Studioj shenjën e derivatit të parë me tabelë. Atëherë, vërejmë që ky është binom. Dim që për x e më të mdhenjë se rënja, binomi ka shenjën e as. Aja është minus 2, pra këtu kemi shenjë negative. Për x e më të vegjër se rënja, binomi ka shenjën e kundër të as, pra pozitive. Dim që kur funksioni, kur derivati i funksionit është pozitiv, atëherë funksioni në këtë interval është monoton rritës, dhe kur derivati është negativ, funksioni është monoton zbritës. Meqense ka një ekstremum të vetëm dhe ky ekstremum është maksimum, atëherë kjo do të jetë dhe vlera më e madhe e funksionit, e cila merret për x barras me 0. Kalojmë tek ushtrimi tjetër. Ushtrimi 3. Për funksionin y barras x katror minus 3x plus 2, njësoni fën e treshit dhe fën e pesës. Për të njësuar fën e treshit, tek funksionin në vënd të x-it zëvëndsojmë me 3. Bëj veprimet të del 2. Për të gjetur fën e pesës, në vënd të x-it zëvëndsojmë me 5, 5 në katror minus 3 her 5 plus 2, 25 minus 15 plus 2 barras me 12. Njësoni derivatin e funksionit në pikën x barras me 0. Fillimisht njësoj derivatin në pikën x. F'primi i x-it do jeti barabart me derivatin e x-it katror minus derivatin e 3x-it plus derivatin e 2-shit. Derivati x-it katror është 2x, i 3x-it është 3, me që është kemi minus minus 3, dhe i 2-shit është 0. Atëre, f'primi në pikën 0 do jeti barabart me 2, shumëzim për 0, zëvëndsoj tek funksioni derivat, minus 3, pra f'primi i 0 deli barabart me minus 3. Përsëri për këtë funksion kemi këto kërkesa. Përcaktoni koeficientin këndor të tangjentes me vijën në pikën x barras me 4. Ne thamë që koeficienti këndor i tangjentes është sa derivati funksionit në pikën e tangjentës. Me që kërkohet në pikën x barras me 4, atëherë unë do gjej derivatin e funksionit në pikën x barras me 4. Derivati i funksionit tim ishte 2x minus 3. Në vënd të x-it do zëvëndsoj me 4. 2 her 4 minus 3 bëjmë 5, pra koeficienti këndor i tangjentes në pikën x barras me 4 qenë ka i barabart me 5. Shkruani ekuacionin e kësaj tangjente.
Si që thamë, si por ekuacioni tangentes do t'jeti formës y minus f a s baras me f prima her x minus a. Në më duhet të gjej f në as, që në rastin tim është f e 4. F e 4 do jetë e barabartë, se vëndsoj tek funksioni. Funksioni ishte x 4 minus 3x plus 2. Atere, 4 në 4 minus 3 her 4 plus 2 bëjnë 6, pra gjeta f në 4. F në 4 e gjeta e kam 6. Derivatin e funksionit në pikën 4 e kisha 5, që është dhe koeficienti këndori tangentes, dhe pikën a e kam 4. Atëre, zëvëndsoj të ekuacioni tangentes, do kishim y minus 6 baras me 5 her x minus 4. Bëj veprimet, kaloj 6 nga ana tjetër dhe ekuacioni tangentes në pikën x baras me 4 do jetë y baras me 5x minus 14. Kërkesa 3e, për të njëjtin funksion, shkruani ekuacionin e pingules, por tani po marrim një pikë tjetër. Po marrim pikën 0,2. Atëherë, ekuacioni i pingules në një pikë do jepet nga ekuacioni y minus f a s, koeficient pingule her x minus a. Me që pika a në rastin tim është 0, në fund të a s vendos 0. Më duhet koeficienti i pingules. Mirë po ne dim që pingulja dhe tangentja janë pingule me njëra tjetrën. Atëherë, prodhimi i koeficienteve këndorë të drejtave pingule dim që është i barabart me minus 1, nga ku del që koeficienti pingules do jeti barabart me minus 1 dhe koeficient këndor i tangentes. Koeficientin këndor të tangentes e gjejmë, sepse më duhet të gjej derivatin e funksionit në pikën 0, e kam gjetë të kërkesat e mësipërme që ishte minus 3, dhe marë dhe zëvëndsoj. Kjo është a-ja, kjo është f e as, pra a ne kemi 0, f e as e kemi 2, zëvëndsoj në ekuacion, do kemi y minus 2 baras me minus 1 për mbi minus 3 që ishte koeficienti këndori tangentes x. Atëherë do dali y baras me 1 e 3 x, kaloj 2 nga ana tjetër plus 2. Ky do jetë ekuacioni i pingules në pikën 0,2. Vazhdojmë me një ushtrim tjetër. Ushtrimi 4, studioni monotoninë e funksionit y baras me 2x kub minus 9x në 4 plus 1. Atëre, zbatojmë hapat e studimit të monotonisë. Hapi parë është caktoj bashkësinë e përcaktimit. Vërejmë që për funksionin tonë nuk kemi vlera të palejuara, nuk kemi as rrënjë me tregues shift, as shprehje me logaritëm ose me logaritëm natyror, dhe as shprehje thyesore. Atëre, në këtë rast, bashkësia e përcaktimit do jetë bashkësia e numrave real. Gjejmë derivatin e funksionit. Derivati i 2x në kub minus 9x 4 plus 1 do jetë derivati 2x në kub minus derivati 9x në 4 plus derivati 1. Atëherë, derivati 2x në kub është 3, 3 ishi del për para, ju kujtoj, her 2, her x në fuqi 1 më pak, minus 2, her 9, x në fuqi nga 2 bëhet 1 më pak 1 dhe derivati 1 është 0. Atëra derivati i funksionit është 6x 4 minus 18x. Për sëri vazhdojmë me hapin tjetër, caktoj bashkësinë e përcaktimit të funksionit derivat. Jemi në të njëjtën situatë, nuk kemi asnjë veprim të pamundur, atëherë bashkësia e përcaktimit të funksionit derivat është për sëri bashkësia e numrave real. Atëherë, derivati i parë bëhet 0, kur 6x 4 minus 18x bëhet i barabart me 0. Faktorizoj 6x-in, kemi një ekuacion në formë prodhimi, dim që prodhimi dy shprehjeve algebrike është i barabart me 0, kur të pak të njëra nga shprehjet është 0, pra 6x baras me 0, ose x minus 3 baras me 0, x njëshi 0, x dyshi baras me 3. Studioj shenjën e derivatit të parë. Atëherë ndërtoj tabelën e studimit të shenjës. Rendis rrënjët në rend rritës, 0 është më vogël, 3 është më i madh. Dhe vërejmë që kemi studimin e shenjës së një binome. Derivati në këtë rast është, më falni, trinom. Atëherë si studiohet shenja e trinomit kur ka dy rrënjë, për x-e jashtë rrënjëve? Trinomi ka shenjën e as.
A-ja është 6, është pozitive, por x-e brenda rrënjëve trinomi ka shenjën e kundër të as. Atëherë, jap intervalet e monotonisë. Për x që bën pjesë nga minus infiniti në 0, funksioni është monoton rritës, sepse derivati i parë ishte pozitiv. Për x që bën pjesë nga 0 në 3, funksioni është monoton zbritës. Dhe për x që bën pjesë nga 3 në plus infinit, me që derivati i parë është pozitiv, funksioni është monoton rritës. Kërkesa B, gjej ekstremumet e funksionit nëse ka. Për këtë kërkesë kemi dy mënyra zgjidhje. Ne pam nga tabela e mëparshme që me që derivati ndryshon të shenjë nga pozitiv në negativ, ose themi kur funksioni kalon nga monoton rritës në monoton zbritës, kemi ekstremum dhe në këtë rast ky ekstremum është maksimum. Dhe kur derivati i parë ndryshon shenjë nga negativ në pozitiv, pra funksioni nga monoton zbritës bëhet monoton rritës, kemi ekstremum dhe në këtë rast është minimum. Duke u mbështetur këtu, atëherë unë gjej vlerën e funksionit kur x-i bëhet 0. F maksimumi në pikën 0 do jetë i barabartë së vëndsoj tek funksioni në fillim. Kujdes, sepse këtu mund nga të rojnë shpesh 2 her 0 në kub minus 9 her 0 në 4 plus 1 do japi 1. Pra, unë do them që funksioni ka një maksimum që meret për x baras me 0, dhe ky maksimum është pika A me koordinata 0, 1. Gjithashtu, pam që kishte edhe një minimum që meri për x baras me 3. Gjej vlerën e funksionit kur x-i është 3. Kjo do jetë vlera e funksionit në pikën minimum. 2 her 3 në kub minus 9 her 3 në 4 orë plus 1, bëj veprime dhe del 26. Pra, funksioni ka një ekstremum minimum që meret për x baras me 3 dhe ky është, dhe ky minimum është pika B me koordinata 3, 26. Shikojmë një mënyrë të dytë për gjetjen e ekstremumeve, po në të njëjtin ushtrim. Atëre, funksioni ishte y baras me 2x në kub minus 9x në 4 orë plus 1. Gjeta derivatin e parë që ishte 6x 4 orë minus 18x. Derivati parë bëhej 0, kur kjo shprehje bëhej 0, rrënjët mdollën 0 dhe 3. Gjej vlerat e funksionit në pikat ku derivati i parë bëhet 0 dhe dalin pika A me koordinata 0, 1, pika B me koordinata 3, 26. Logaris derivatin e dytë. Derivati i dytë është derivati derivatit të parë. Pra derivoj shprehen 6x katror minus 18x. Derivati i kësajt është 12x minus 18. Gjej vlerën e derivatit të dytë në pikat ku derivati i parë bëhet 0. Derivati i parë bëhet 0 në pikat 0 dhe 3. Atëre, f sekonti i 0-s është i barabart me 12 her 0 minus 18. Vlera e kësaj shprehje del minus 18 është negative. Pika A në këtë rast është ekstremum, sepse kemi thonë kur derivati i dytë është negativ, funksioni ka një ekstremum maksimum. Me që i kemi logaritur më lartë, atëherë themi pika A me koordinata 0, 1 është pika maksimum e funksionit. Gjej vlerën e funksionit derivatit të dytë kur x-i është 3. F sekonti 3-shi do jetë 12 her 3 minus 18 baras me 18. Vërejmë që është pozitive. Pika B është ekstremum, në këtë rast është minimum. Pra pika B me koordinata 3, 26 është minimum. Këto janë dy mënyrat se si studiohen, si gjenden ekstremumet e funksionit. Vazhdojmë me ushtrimin 5. Situata nga jeta reale. Një grimcë elementare lëviz përgjatë boshtit OX, kështu që largesa D në centimetra nga origjina në kohën T sekonda jepet me formulën D e T baras me T katror minus 5T plus 1. Gjeni shpejtësinë e grimcës në çastin T baras me 3 sekonda. Gjeni nxitimin e grimcës në këtë çast. Ashtu si kurse e thamë në sqarimet, kur kujtuam pjesën teorike, ne thamë që shpejtësia e grimcës në çastin T nuk do jetë gjë tjetër vetëse derivati i zhvendosjes, derivati i largesës. Shpejtësia në kohën T do jetë sa derivati i largesës në kohën T. Gjejmë derivatin e shprehjes T katror minus 5T plus 1.
derivati të katrorit minus derivati 5 tës plus derivati i njëshit. Do jetë e barabart me 2 të minus 5. Atere, shpejtësia e grimcës materiale në kohën të barras me 3 sekonda do jetë sa vlera e këti derivati në qastin të barras me 3. Atere, vë e treshi do jetë 2 her 3 minus 5 barras me 1 cm për sekund. Gjeni nëzitimin e grimcës në këtë qast. Nëzitimi është ndryshimi i shpejtësisë në njësinë e kohës. Pra nxitimi do jetë derivati i shpejtësisë. Mirë, por shpejtësia vet ishte derivati i largesës. Atëherë nxitimi është derivati i dytë i largesës. D sekond e tës është e barabartë me nxitimin e grimcës. Në këtë çast, atëherë e gjejmë në fillim në çastin t. Nxitimi i grimcës në çastin t do jetë derivati i shprehjes 2t minus 5 që do dali derivati 2t minus derivati 5 barras me 2 metrë për sekond katror. Nxitimi në pikën t barras me 3 sekonda do jetë i barabart me 2 metrë për sekond katror. Vazhdojmë me ushtrimin 6, situata nga jeta reale për sëri. Një cilindur i mbyllur e ka syprinën 150 pi cm katror. Njësoni vlerën e rrezës së cilindrit, për të cilën vëllimi merë vlerën më të madhe. Dhe gjeni vëllimin më të madhe dhe tregoni që ai është maksimum. Atëre, sa her kemi problemat të tila me gjetje të vlerës më të madhe ose vlerës më të vogël, duhet të kujtohemi gjithmonë që kemi të bëjmë me derivatë. Atëre, sipërfaqja e cilindrit është 150 pi cm katror, mirë po ne dim që sipërfaqja e cilindrit është 2 sipërfaqe baze plus sipërfaqen anësore, 2 pi r katror plus 2 pi r. Atëre, faktorizoj pin, e barazoj këtë me 150 pin që ma kishtë dhënë ushtrimi syprinën, faktorizoj pin, do dali 2 r katror plus 2 r h baraz me 150, nga ku del 2 r h-ja e barabart me 150 minus 2 r katror, pjestojmë të dy anët me 2 r dhe lartësin e shprejmë në varsit të rezes, ajo del 150 minus 2 r katror për mbi 2 r. Tani, vëllimi është i barabart me sipërfaqe baze her lartësin e cilindrit. Atëherë do jetë pi r katror her shprejen që gjetëm për lartësin në vërsi të rezës e cilindrit, që ishte 150 minus 2 r katror për mbi 2 r. R katrori me rënd thjeshtohet dhe kjo mbetet 1 të 2 në 0 për para, 1 e 2 pi, që shumëson 150 r minus 2 r në kub, se shumëzohen me rënd që mbeti nga thjeshtimi me rënd poshtë. Atëherë, gjej derivatin e kësaj shprehje. Derivati i kësaj shprehje do jetë 1 e 2 pi her derivatin e 150 r minus 2 r në kub, që del 150 minus derivati 2 r në kubi 3 her 2, 6 r në katror. Atëherë, derivati bëhet 0 kur gjithë kjo shprehje bëhet 0. 1 e 2 pi është ndryshme nga 0, mbetet 150 minus 6 r në katror e barabart me 0. 6 r katrori me 150, vetë r katrori do dali 150 të 6 ose 25, rria do dali plus minus rënja e 25-ës, i marrë të dyja vlerat thjesht për me studiu shenjëm, por normalisht rezja është gjithmonë pozitive, ndërtoj tabelën e studimit të shenjës, nga minus infinitin plus infinit, rëndis rënjët në rendritës minus 5 dhe 5 të vendos dhe 0, sepse vlerat e mundshme të rezës janë më të mëdha se sa 0. Atëherë, studioj shenjën e derivatit të parë. Me që ky është trinom, trinomi për x e jashtë rënjëve ka shenjën e as, a-ja është minus 6, është negative, dhe për x e brënda rënjëve nga minus 5 ke 5 ka shenjën e kundër të as që është plus. Këtu funksioni do ishte zbritës, rritës, rritës, zbritës. Mirë po mua më intereson vetëm pjesa nga 0 në plus infinit. Atëherë, vërim që derivati i parë fillimisht është pozitiv dhe pastaj bëhet negativ. Pra, funksioni i vëllimit në fillim është rritës, pastaj bëhet zbritës. Pra, ne kemi një ekstremum maksimum. Ky vëllim maksimal merret kur rrezja është e barabartë me 5. Zëvendësoj rrezën me 5 në shprehjen për vëllimin që kisha në fillim. 1 e 2 pi 150 r minus 2 r në kub. Zëvëndsoj këtu dhe do më dali e barabart me 1 e 2, 150 r 5, 750,
5 në kub 125 her 2 250, atëre vëllimi maksimal do meret kuresja është 5 dhe do jetë barabart me 1 dyta pi shumëzim për 500 që del 250 pi centimetr kub. Me këto tipe ushtrimash, e mbyllim dhe përsëritjen për derivatet.